Kalojmë me ditarin tani në Kosovë, ku sot kanë filluar manifestime tradiqe me rastin e 11 vjetorit të fillimit të luftës armatosur e cila mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Udhëheqësit politik të Kosovës thanë se sakrificat e dëshmorëve çuan në pavarësinë e vendit e cila në vitin e saj të parë është njëra nga 55 vende të botës. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Në Kosovë filluan sot manifestimet tradiqe në përkujtim të 11 vjetorit të betejës së fshatit Prekaz të komunës së Skënderajt, e cila shënoi edhe fillimin e luftës gati 2 vjeçare në Kosovë. Me 5 mars të vitit 1998, forcat serbe rrethuan familjen Jashari në këtë fshat. Gjatë disa ditë luftimesh humbën jetën 54 anëtarë të familjes, përfshirë dhe Adem Jasharin, që është shqiptarët e njohin si komandant legjendar të ish ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Manifestimet e sivjeme përmbahen me motën Bacukry një vit pas shpallis e pavarësisë e Kosovës, e cile është jurë nga 55 vendet të botës përfshirë shtetet e bashkuar dhe vendet më të rëndësishme të bashkimit evropian. Shpallje pavarësisë vazhdon të kundërshtohet ashpër nga Beogradi dhe serbet lokal. Udhëheqësit politikë të vendit, cilët bën homazh sot në Prekaz, thanë se ishte sakrifica e dëshmorëve që çojnë lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ndaj kjo ditë është ditë e kujtimit për të gjithë ne, ditë po ashtu që na bën krenar. Dhe ditë që para botës, liri darë se mbetet nga shembujt më unikat të sakrificës dhe vetëpimit një populli. Prandaj për ne është me rëndësi që të vazhdojmë punën tonë me institucionet e popullit Kosovës të zgjedhura nga vota e lirë e qytetarëve, të bëjmë punë për mbushjet dhe pritjet e qytetarëve për një jetë më të mirë gjithëve. Sakrifica e komandantit Adem Jashari dhe gjithë jashareve ishte mesazhi bashkimit, mesazhi sakrificës, mesazhi i lirisë, i rendit demokratik dhe shtetit pavarur sovran dhe demokratik të Kosovës. Por përfaqësuesi i familjes Murat Jashari tha se institucionet ende nuk kanë bërë sa duhet për kategoritë e luftës. Moralisht dihen që respektohen edhe Prekazi edhe vendet e tjera. Por ligjërisht ende nuk është bën ndonjë ligj veçantë që të rregullohet çështja e familjeve të zhdukurve, çështja e të pagjeturve, çështja e invalidëve njëra dhe tjera. Në këto kategori moralisht respektohen, por institucionalisht ende nuk është bën një gjë e tillë. Domthonë ligjërisht nuk ka ndonjë ligj të veçantë që është bën paktën me asonë di për Prekazin dhe vendet e tjera. Edhe 10 ditë pas përfundimit të luftës që filloi me betejën e Prekazit, Kosova përballet me problemin e ndryshimit të fatit të rreth 2000 persona të zhdukur, pjesa më e madhe e cilëve të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.